Do të lidhemi me Anton Berishën, ish zëvëndës ministri i jashtëm në Prishtinë, për të diskutuar deklaratat e Kasanov, por edhe takimin e Bruxellit, ndërkohë që Elmi Aziri më bashkangjitet nga Shkupi, është nga Alianca për Shqiptarët, deputeti saj në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Zoti Berisha, zoti Aziri, faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë, do doja që ta filloj me Kosovën. Zoti Berisha, ajo që shikojmë, dhe është qartësisht nuk këste ka diçka të re, por është një theksim i një vije dhe i qëndrimi të qartë të Shteteve të Bashkuara në lidhje me Kosovën. Pra, theksi është dialogu Kosovë-Serbi. Ky dialog duhet të jetë i suksesshëm. Edhe Kosova, edhe Serbia duhet të ndjekin rrugën euroatlantike. Në një ditë, kur bëhen këto deklarata, është pikërisht ajo kur Washingtoni nënshkrua një marveshje shumë të rëndësishme me Beogradin. Pra, një marveshje strategjike për energjin. Si perceptohet dhe shihet kjo në Prishtinë dhe çfarë nënkupton në fakt për Kosovën? Po, nuk e di se si shikot në Prishtinë se aty në marzia është duke dominuar, por ajo qëfar ne e kam thonë disa erë dhe në misionën të ujë, ne nuk po kuptojmë atë qëfar ka ndodhur dhe qëfar më ndodhë. Vetëm të marrim shembullin e Japonisë, në të raporteve të Shteteve Bashkuara me Japoninë gjatë luftës dytë botërore dhe pas luftës dytë botërore, dhe çdo person që pretendon më marrë me politikës në heqet vendit, duhet të kuptoj që nuk ka armisit përheshme, asë nuk ka misit përheshme, dhe Shtetet e Bashkuara janë pragmatike, është zonë, Serbia i intereson tjetë pjesë e zonës së saj, së sa tjetë e Rusisë, por Shqiptarët e Kosovës, qeveria si dhe mos, vazhdojnë me atë marzin e vetë me koncepte të sovranitetit, e prallave, dogmave, të regjimeve të kaluara, por që ato gjithmonë kanë dhënë rezultate izolim dhe gjithmonë varfrim dhe shpërfilje. Dhe kjo është ajo qëfar është duke ndodhur, pra përderi sa Serbia është duke ecur hap pas hapi dhe jo vetëm Shtetet e Bashkuara, po edhe me Gjermaninë, edhe me Francën, edhe me shtetet tjera, në aspektin edhe politik edhe ekonomik, Kosova vazhdojnë të lojën e Sancho Panchos, Don Kishotit dhe beti në mëllë i të erës. Një person totalisht i papërgjeqëshëm, i cilë është në krye qeverisë, për thotë, si kur e thashtë edhe një mision në fundit, ose nuk ka asë një ide se qka është politika dhe e mira, ose ka një agendë në cilën ka shumë për kras edhe në Kosovë, edhe në diaspora dhe jashtë Kosovës, e cilët janë me prirje jo evropiane. E qartë. Dhe jo përëndimore, me përgjësi. E qartë, e qartë. Ndërko, zoti Aziri, vazhdojnë goditjet ndaj të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Ajo që quhet atje balancuesi apo balanceri ka të bëj me përfaqësimin mbi baza etnike në institucionet publike të vendit në bazë të numrit të popullsisë. Vendimi i djeshëm i gjykatës i mbrëmshëm në fakt, për ta thënë më saktë, i gjykatës kushtetuese, a i godet në thelb shqiptarët në përpjekjen për të qenë plotësisht të integruar në shtetin e Maqedonisë së Veriut, në institucionet e strukturat e vendit? Natyrisht që po, në vendin tonë nuk pëndodh asgjë e papritur dhe asgjë e paparalemruar, duku nisur nga sloganet e fushatës parazgjellore të VMRO dhe Bubonesë, të cilët kryesorët ishin Maqedonia përsëri e jotja dhe Maqedonia përsëri krenare, dhe po e shohim që dita ditës po ndodhin veprimet të cilat e godasin çdo avancim të pozitës juridiko-kushtetuese dhe gjendjes socioekonomike të shqiptarëve. Këto kanë qenë të paralajmëruara edhe më herët nga kryeministri i tanishëm Kristian Mickovski, kur ne si Aleancë për Shqiptarët, edhe publikisht edhe në kuadrin të takimeve, kemi kërkuar që të hiqet definimi
poshtërues në Kushtetutën e Maqedonisë si popull 20%, dhe ai është përgjigjur që po nuk ka problem do ta heqim 20%-in, po ta heqim edhe balancerin edhe badanterin. Edhe balanceri edhe badanteri janë dy instrumente që mbrojnë nga marrveshja e Ohrit, në fakt është marrveshje ndërkombëtare dhe ishin instrumente në funksion të ruajtjes së shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut nga majorizimi, nga suspendimi i demokracisë, sepse nëse majorizohesh në vazhdimësi, nuk ka kuptim edhe pjesëmarrja në zgjedhje, nuk do të luajë ndonjë rol edhe deputetët që i kanë në parlament. Në funksion të kësaj ishte edhe balancuesi si një instrument i cili në nivel ditor përcillte punësimin e shqiptarëve, përfaqësimin e shqiptarëve nëpër institucionet të vendit, në mënyrë të eliminohet edhe që të eliminohet edhe mos prezenca diskriminimi faktikisht në diskriminimin në punësime. Gjykata kushtetuese edhe më herët i ka paralajmëru këto veprime. Natyrisht gjykata kushtetuese ka paralajmëru që do të diskuton në fillim të tetorit edhe për ligjin për përdorimin e gjuhëve që në fakt i dedikohet edhe gjuhës shqipe, dhe ne të gjitha këto ndodhi në nivel ditor i shohim si një pjesë përbërëse të një plani pak më të madh që ka për qëllim deshqiptarizimin e institucioneve ose shmangjen e shqiptarëve në marginat të funksionimit të shtetit, qoftë në dimensionin institucional, po qoftë edhe në dimensionin ekonomik. Këtyre ditëve kemi qenë dëshmitar të thirrjeve me pamflete, të thirrjeve nëpër mediat sociale që të bojkotohen të gjitha bizneset shqiptare, mos të ketë qarkullim nga ana e konsumatorëve nëpër këto biznese shqiptare. Pra, çdo ditë jemi dëshmitar të thirrjeve për bojkot të shqiptarëve, për thirrje të largimit të shqiptarëve në institucione, gjë që edhe po ndodh. Shifrat janë alarmuese, vetëm për këto dy muaj, nëse i shifni, institucionet kanë filluar gradualisht që të largojnë shqiptarë nga puna, pozitat kyçe në për sektor të rëndësishëm të shtetit, largohen shqiptarë dhe fillojnë të zëvendësohen në Maqedonës, dhe fatkeqësisht, nga dalë po sigurt, po rikthehemi në kohët e kaluara, kur përkatësia etnike ishte determinanta kryesore që një individ të punësohet, të merë një pozitë ose mos merë një pozitë. Janë thjeshtë tipare të shoqërive antievropiane, të cilat pavarësisht deklarimeve retorike publike që janë për antarësinë në Bashkimin Evropian, megjithatë nuk kanë asgjë të bëjnë me vlerat perëndimore tek të cilat sinonim. Është qartë, është qartë. Ndërkohë, kam një pyetje të përbashkët, por do doja në fillim një përgjigje nga zoti Berisha. Duket që vetëvendosja është e qartë në, le të themi, atë ballkun, atë pjesë e madhe të votave që kërkon. Përveç, do me thënë, kërkon të marë, si pas tyre, gjithmonë edhe më shumë se sa mori. Në fakt, nëse shikohet fushata e tyre, përveç fakti që Veriu është tema qëndrore, janë dy kategori në të cilat duke që ka një përpjekje të qartë të zotit Kurti për të marë vota. Dhe kjo ka të bëj me diasporën, por edhe me shqiptarët e Kosovës, ose shqiptarë nga që jetojnë në shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor, por që janë edhe shtetas të Kosovës. Pra, përveç votave brenda Kosovës, po kërkon edhe një numër tjetër votash të konsiderueshme, që i ka dhënë goxha një numër deputetësh edhe në zgjedhjet e fundit. Ndërkohë që politikat e ti në këto shtetet rajonit ku banojnë shqiptarët, në fakt kanë prodhuar këto rezultate që kanë prodhuar si në Preshev, si në Maqedoninë e Veriut, si në Malë të Zi. Por nga juve njëherë, zoti Berisha, kjo politik sa e dëmton Kosovën në përgjithësi, sepse bëhet qartë azi për qëllime elektorale, jo për të ndihmuar shqiptarë për të në këto vende të tjera të rajonit për të rritur të drejtat e tyre, e kundërta në fakt. Po, tash kjo është temë e gjerë. Kemi pak minuta, kështu që do të përpiqemi në mënyrë sa më koncize. Është vështirë, por Kosova ka qenë shtëpia gjithë shqiptarëve jashtë Kosovës në ish Jugosllavi. Dhe aty ata janë formuar, janë ngritur intelektualisht, qofshin ata të Preshevës, qofshin të
të Macedonisë, dhe mos e kanë qenë numër të madhë, që ofshin të malit zi. Por, tash është bën një farë pështjellimi i madhë, sepse edhe qeverit paraprake, edhe, si dhe mos kjo tash, do të thotë është duke tentuar që të marë vota pavarësisht se ku. Dhe kjo sjellja e shqiptarve, shqiptarëve në përgjithësi, për shembull, unë kam një qëndrim timit që pavarësisht jam banor i Shqipërisë për dy dekada gati, nuk kam aplikuar për shtetësi, sepse unë mendoj që është e mjaftueshme të jem shtetas i Kosovës, sepse Kosova është shteti im dhe në Shqipëri do të realizoj ato drejta në kuadër të asaj çfarë ka ofruar Shqipëria për shqiptarët në përgjithësi. Dhe ka një numër shumë njerëzve të cilët përveç që marrën dhe s'them që janë gabim, po ndërhyjn edhe në jetën politike, do të thotë edhe në vendimmarrje, ndonë se jetojnë në Macedoni ose jetojnë në Malzi ose në Preshevë tjera tjera, dhe pastaj ky fenomen shkon të instrumentalizohet dhe është duke instrumentalizuar dhe duke mbetur në atë që Kosova ka bërë shumë mirë për qeshin shqiptare që ka përkrahur gjithë shqiptar, një kategori e tyre është duke keqëpërdorë në njërën më të keqe të mundën Kosovën dhe është duke dëmtuar Kosovën, individ oportunist dhe grupe oportuniste cilë të i përshtatë nevojave të tyre, interesave të tyre dhe jo Kosovës, dhe pastaj bën loj e këtyre instrumentalizimeve, malverzimeve dhe keqpërdorimeve, dhe praktikisht kalimi prej pozitave si që pëndodhë me përshamu disa rastë në luginin e Preshevës ose dhe të Macedonisë, herë funksion në qeverit Kosovës, herë funksion në komunat Preshevës, herë funksion shtetënor në Macedoni. Do më dhonë, kjo lëmsh, kjo pa përgjësi e tyre, dhe kjo... Nuk e ndimon në fakt, nuk ndimon asë Kosovën, asë shqiptarët jashtë Kosovës. E dëmton që është jenë shqiptare, ashtu si që është dëmtuar, dhe po vetë dëmtuemi në Kosovë, edhe është vetë dëmtuar edhe Macedonia, sepse duke u gryrë nga brenda, si që ka ndonë të në vitë, në vend që shfrytëzoj e periud e artë që ishte që të cimentohen edhe në kushtetut, edhe në ligje edhe tjera, ma shumë janë bërë marveshje politike, se sa marveshje cilat janë afat shkurta që bërën prej një mandat, se sa afat gjata. Dhe po ashtu problemi tyre që është faqë dhe tash po transferohet ose është transferohet në Kosovë për një, si them, mbi theksim të qeshtjes fetare atje, sigurisht që e ka dëmtu, e ka thelbin e asaj që e qujmë në shqiptarizm dhe se përmendim me drejt para prakisht si qeshtja shqiptare tash po zvetnohet, sepse ne për zvetnojmë njëherë vet duke paraqitur krizat mbrëmshme identitare dhe pastaj rregullimi evropian nuk ka të bëj me një fetë caktuar, po ka të bëj me rolin e fesë në institucione dhe në jetën shëshërore. Dhe kjo situatë, gjitha këto grupe tash janë aktivizuar me një qëllim të vetëm që shqiptarët të mos jenë pjesë integrimeve evropiane. Dhe në historinë e Macedonëve në raport me shqiptarë në gjatë Jugoslavisë e dim që ka qenë të mërshme, dhe tash ju shdojnë një mundësi e tjetër e cila mundësi po realizohet për mes një pjesët e mirë të shqiptarëve, një pjesët mirë të legjitimuar politisht kishë që ka është ma e keqëja dhe ma e ronda. Dhe tash kjo frimzim që ka ardhe dhe prej Kurdit, për Macedoninë e tjera, është duke, si që thashtë edhe në emisionin e kalum, është duke bërë në vërish me Kosovë në raportet me përëndimin dhe përderi sa Serbia jetë s'para, ne do të eqim rapa dhe do të shojmë se si do zhvillot situata në Macedoni. E qartë. Zotë Elmi, sa përkesh ka ndikuar, sepse ju e provuat tani shpejt, nuk është e ka kaluar kohë e gjatë, për pak muaj bëhet fjalë.
ky është rezultati apo jo, i atyre zgjedhjeve, i asaj ndërhyrje, i vlenit që është në qeveri, ndërhyrja e Zotit Kurti, e vetëvendosjes, rezultatet e prodhuara janë këto. Pra ne po diskutojmë tani hapat mbrapa në raport me drejtat e shqiptarëve. Mendoj që ky interferim më së miri do të shpjegoheshte me fenomenin koincidenca nevojave të dy fishta. E kam shumë të qartë, gjithë opinioni e ka të qartë nevojën e këtyre udhëhecve të grupeve në kuadër të vlenit për një figurë si Zoti Kurti, figuri cili gëzon pa diskutim autoritet shumë të madh tek shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, si kryeministri i Republikës së Kosovës. Megjithatë, unë mendoj që përzierja e Zotit Kurti në Maqedoninë e Veriut nuk do doja të shikoja nga dimenzioni i motiveve të tij, për shkak se mund edhe të jem subjektiv. Mendoj se Zoti Kurti është viktim e dëshirës së tij të papërmbajtur për të pasur ndikim edhe jashtë kufive të Republikës së Kosovës. Duke i menjanu motivet, nëse analizojmë efektet të cilat i ka prodhuar dhe më thonë përzierja dhe koalicioni vlen, e tham që çdo ditë jemi dëshmitar të një tendence serioze të regresit sa i takon shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Sigurisht se ka ndrru komplet atmosfera, ka ndrru ambienti politik, vrehet gjithandej një tensionim politik, po janë shtuar edhe zërat me tone nacionaliste dhe me tone shoviniste edhe të grupeve të tifozve edhe përmes pamfleteve në për qytete, gjë që për hir të realitetit 6-7 vitet e kaluara nuk ishin ato zëra. Dhe tash paraqitja e këtyre zërave me ndryshimin e qeverisë, me strukturën e re qeveritare, natyrisht se fut në dilema për rolin e ambientit politik në përgjithësi. E qartë, e qartë. Zoti Aziri, Zoti Berisha, faleminderit shumë që ishit me ne sot për të gjithë analizën dhe komentet tuaja. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit gjithashtu.